Ngjarjet e fundit kriminale që kanë përfunduar me vrasje tragjike të fëmijëve, grave, zyrtarëve të shtetit dhe viktimave të tjera të pafajshme, janë një kampanë e fortë që tregon se këto krime nuk mund të minimizohen me mjetet që shteti dhe shoqëria kanë aktualisht në dispozicion. Qysh nga heqja e dënimit me vdekje, lista e këtyre krimeve shumë të rënda, është aq e gjatë sa që nuk mund të justifikohet me profilin psikik të autorëve. Duket qartë se fuqia e ligjit dhe mjetet e tjera në dispozicion janë të pamjaftueshme për të frenuar duart kriminale që vrasin me qetësi. Vazhdimisht Partia Lëvizje e Legalitetit e ka quajtur të parakohshëm heqjen e dënimit me vdekje dhe ka kërkuar riktimin e tij. Ne kemi besuar dhe besojmë se dënimi në proporcion me krimin e kryer është i drejtë, i justifikuar dhe parandaluar. Bindja jone pa ndryshuar ka qenë dhe është se një pjesë e ligjit të bazë, ku përfshihet edhe kodi penal, duhet të jenë në përputhje edhe me kushtet e traditën e vetit tonë dhe jo të jenë të importuara dhe të përkthyera fjalë për fjalë nga kudo qoftë. Ne e dimë se rikthimi i dënimit me vdekje pengohet formalisht nga angazhime ndërkombëtare që shteti shqiptar ka marrë mbi vete. Por në të njëjtën kohë ne jemi të bindur se kjo është një çështje aq e rëndësishme dhe akute sa ka ardhur koha që politika shqiptare duhet të pyes popullin e vet, qoftë edhe me referendum. Partia Lëvizja e Legalitetit kërkon të bëhet edhe zërja atyre qytetarëve shqiptar që kërkojnë rikthimin e dënimit me vdekje. Për këtë qëllim, ne do të ndërmarrim çdo hap të nevojshëm që në parlamentin e ardhshëm ose jashtë tij për këtë çështje të diskutohet dhe të vendoset në mënyrë sobrane.